Ditën e sotme ka dalë para togave të zeza vrasësi I gjyshës së tij Redmond Gruda. Ai është paraqitur në gjykatë I veshur me atletë sportive, të duar të lidhur pas shpine. Në sallën e gjyqit e ka deklaruar se ishte autori I vrasjes me thikë të gjyshës së tij, Floresha Shkurti, dhe se për këtë ai ndjehej I penduar. Ngjarja e rënd ka ndodhur ditën e djeshme në lagjë numër 16 të qytetit të Durrësit për motive ende të pasqaruara mirë. 81 vjeçari u gjendur pa jetë në dhomën e gjumit, ndërsa kishte plagë në kokë, qafë, krahë dhe në duar, të shkaktuara me mjete prerëse. Ndërsa në tualet janë gjetur rrobat, një çantë, si dhe një thikë e këputur. Nga hetimet, dyshohet se vrasja kishte ndodhur pasi gjyshja nuk I kishte dhënë lekë për blerje lëndë narkotike. Sipas prokurorisë, nga qyria e Kufomës, janë konstatuar mbi 13 goditje me thikë në trupin e viktimës. Disa nga plagët kanë qenë në kokë dhe disa në trup e qafë. Dhe në të dyja durët ka patur shenja prerje. Dyshohet se autori kishte qëllim dirish dukjen e trupit pas krimit. Kemi dyshime se do të coptonte trupin e gjyshës, më sot jetë shprehur në prokurori.